Jo, përshëndetje, Shqipe, mirë se erdhët te një video e re për gaming Shqipe. Sot kena me lujtë në lojën Kontraband Police, që kena pas lujtë na një herë te që këtë channel i madhë. Kena pas lujtë jo një herë, po i kumbo një 8 pjesë, edhe i kini pove se ekstrem lag kam bu. Kështu që tash i skini me pas lag, po kjo shqip është po veç loja prolog. Nuk është komplet loja, se do është ta me morë komplet lojën fri, shqipe, amo komplet loja kish virus. Se ma ka qitë në kompiter kur do është ta me instalu këtë loj, aty Brave Browseri që e përdori që maj sigurt, ma qiti që nuk mund është me shkarku këtë loj se ka virus adin. Edhe kështu që na po vazhdojna me këtë lojnë prolog. Kur ta marri rogën që jëmë të punu, kur ta marri rogën, ko me bleqë qëtë lojnë 29 euro ish, ko me bleqë qëtë lojnë edhe kena me krykejt ko fjusmet. Shkojna qëto. E di që këto nuk ruhen save-at, so prolog normal. Kontraband Police is a work of fiction. The game is inspired by reality, but any or not writer said there is blends to actual events or real. Karikatka Border Crossing, Akaristan, 16.4.1981. Obstavku varisho, me dobudu lat kohadru. Qfar quhe? Padrovniki Adali, to hutka grudok. Eto njeta pshivat, kolishto një djelka, ot driba i djura. Zato valish komisar, valish to ed vas akato. Qfa muzike? Eno podshadaj vsjem regolku, ili jo po končeli shkali roznikov. Ba duli ma vashi, veç to ili jo akristkov mačko mo. Qe ardhëm këtu, te kufini? Ada me tradesh. Nu, poslal raporta aq barish komisar. Po povdja. A, Kvarishu, me vas čekali. A taj që të akaritan skovna ja kontro gondra aq karikatka. Karikatka? Menomjano, komisar Andrejev. Et objasnija vasik Danjeza. Albat šnjejto, isto vsal eto oficija aq potfečta vas ruznej aktu. Objevjer odkrićto vas aktu et listo aq politska rupniško. Eto pa njom ažli informaciji ili. Posukati da njezi, da sad validnio šajaci cijelstva, a rodnija et mašinu razajri. Odlično, aq nita. Podečli rukka eto prosiće arbačnjejto šajaci cijela na kontrol gondra. Šolek. Ha. Ha. Evo je Šajadu, ač Akaristanska, Šajadu cijele validne dokumenti. Propslišno, ač vaslužni aktu. Vaslužni automatični komparatno instrumentu, eto kontrolna Šajadu cijela mjano, es vigorosni na vsem dokumenta. Mir. Njeta mamri aq kontrolni dokumentu. Okej.
Mirë është? Mirë është? Gjashtë më të prillë, 20 oktober, okej. Paska. Veç pak shqipe ta lofe i s'kom minë poshtë, këthejmë i pas pak. Nese shqipe s'pomoj me... O, bol mo! Qum, lodhi këtë telefon! Nuk po bon shqipe me... Me ndresh këtë farë... Këtan... Kamera s'pomoj bon me... Nuk o të mlon me qitë poshtë. Vjebjer një njëti andinja. Qalaz në ili vas jego shajad? Rado tuksaj u amanu, a që bërqista. Okej, okay, shqipe se... Eto, ova randinja! Badi hova që... Oshtë kompeteri ri... Se edhe këtë loj peqoj ka me lag. Unë e budoll që e marrë këtë loj. Unë e budoll që e marrë këtë loj. Nejse. Okej. 25 stator 1981. Shia kone i sen këtu për maskë, jo. Jo, do me thonën këtë kë, lirë është mën me kalu. Saja, a që maqista? Pas ka pas, diqka. Ajqe, varishu komandiru. Aros ka propësha, aman. Atë matur. Ke? 16 maj. Pas maj nimi, okej. Kështë mujtën... Shpak, a kështë mujtën...
kalo, edhe pse gjeta s'po muj kur gjo me gjet. Po, kalo. Miro. Sole. Atrić, a krvrotaj. Miro. A pe shef. S'po përshtatet shqipe. Me thonë na vjen ke vish pak. Që thonë e ka keq a i dijen. Tjetër 5-7 orë, edhe kjo i pas ka dalja fati. Se edhe kjo i pas ka dalja fati. Kënd, apshe, këtë, i ka dalë me thona fati. Mlodhi mërë telefoni. Qishmija bo këta që i ka skadu kjo? Edhe shtën e ka gabim. Kadal, kadale. Na vje keq, po ti nuk mundesh me kalu. Ata ju, si jem Rahove? E si jem Rahove, e cma thë piktuhit. Sa s'ta ku... Sa nuk t'ku mua thunet e mas. Marisu, vaše slušni korosno denaje. Ne tak to ada trudna, ne ada li jo? A vje bjer pato na vašego kvatiru, a služivnego... Što t'flej? A daj će varišu. Menom jano Juri Petrov. A ja madre komisarja siju et prevudnić rugašni den na ja vašego dzenirovka. Leno čas, mili štać inkratni aktivnja ać oberankovi šmuglistov. Lusko mnje naše vyvjadu Iliad Maduro et dostavica vam starašne informacije. Arbat shkejto, a vajtje lishta aq informatë i potrata. Në me thonën... Kazeva notrička estio eno kontrabaditelu. Ve madre posukati vsem, kotore pasujte opisanju. Nemi njica, nuraho kontrabandu a shajadić aq akaristanska. Njoni koka... Otrikso aq njita. Azvi arbat shkejto shajaditela aq kontrolu. Njoni koka një kamion që promët paska ik pikofinit. Edhe numrin e ka Udzu, numrin e tabelav. Edhe njani i ka 39 vjet. Lishto aq nashevo estio podrimnika. A kestiona je po vikodi asmashinu. Eto posukati kontraband. Emri me emr për shtatët. Kjo me këta për shtatët. Dejme 27 për lkafa, se mlodhi telefoni, ma kajti nonën. Data kur i dela fati është me 7 maj. Kalindën
11 vjetor 1949. A pi bjen që i ka 39 vjetë, shpa grejnë ata është vitin 1981, a? Veç pak, Shqipe, veç pak, të këthejna pas pak. Trodhe të tjesë është kërë. Jo, Shqipe, nuk është këmë, vjen keq. Emri tabelave e ka Udzu, a? Udzu, a, që? Që që kë, Shqipe, është? Obarët, obarët. Dëll pikerit. Kontrabanditje le pas noqë në i kryu, ilio serbjent në i znak. Ona ja lishtë a qëtionet ka migot. Luskom një, vash služni migotnik e to azmožni. Вы посукати знаков контрабанду, ач эно... Ааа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 
My trzebuje instrumentów ać rabotca. Pochwyć ta ostrak za pantolon. Čere šipe. Spolužite ostrak, a drobi rozrevati obivetko sidenja. A pe še šipe. Ać turva duraš. Čere šipe. Zdravlažana. Vy vundro ač je pier kontrabanda. Kontrabandu nie tap zavri paznačno. Inogda esti odskrična ač partio. Ili o trudy i nemene. Ili o posukati edu maskota. Nie tak mi gotnika ta jest, a da wy madre o barstnej strach. Odlikso! Wsiem eto atma. Ceno recen. Dio rado was myśli. Wasza polska równiszko, madre etu fodrički a spasta kontroli. Ale i wy madre arestnąć eto bydlok. Szkale botaszyt. A taju. A ta. Rachowy. Mszelisz na ten cien. Wasz magazin. Ać wy możości prekowacki kontrabandu, instrumentów, a różniki, ać potrawku pradomiania. Beretno a rodni, den na jadę. More szipę. A wiepier wygawrycić z oficerem Maksimowym, eto on zbiegłać po stalej maszyny. More szipa, prze. Wać was idu, at maduro. Eto liczno radzaje instrumentów. Ostrawku, rozerwatu, obtryny ili o synki materiału. Tempudka, madry złomać blaszczyk. Topornik jaz można odkryć to grudok ili tankowna maszynu. A wie pierwy madry powrotny jaś robotca. Tietri kotro ten on dieta. Atajcie. Ad matur. A, pisze, emry ma spory z piperstotet. Kjopu. Tete djetur, kika i ka dolja foty. Katër më gjull këtu ko. 1981. Dhe me thonë shqipe që kuj 49 vjetë. Obar, një madre problem. Hajde, rrëq atë. Shka më s'ka qëto. Jo, do me thonu koha.
Na vjen keq, po ti nuk mundesh me kalu. Damala. E, damala. Dropo je vashto zashto betabe, tipe. Mersh? Kem? Mir, mir. Kjo ka fat. Edhe këtë 39 vjet i ka. Ku më tranoj kës napej? Mas i ka... Nguma në s'ka diqka? Ajë që të pelolja të kalon vlo. Akaristajnska atë lishta. Mirësht. Nego dajnara! Propša rado. Sem budu eto parjatko. Mir. Mir. Nant maj kafat. Kafat. Aaaa! Aaaa, këshëre. Propsha, man. Jo, më qëfar pare. A ka riski? A që relis ka me kështë? Qekëshë. Propsha, ju. Propsha, vadlo hamanë menu a që miru. Shuj! Në s'ka këtu dikun? Që të moski qen? E, mërë vabljak. Va që dajnara. Ajde më burg. Më lujti snopi. Pasha zotin më lujti snopi. Nego dajnara. Arosko, varishu! Okej... Sjem aqden naja. Utrošni komisar duraj je naže vodanjezit. Nime ka dalj ka dalje, veç pak se... Qështu?
Tash me shku me flejt. Mirë shqipe, si ja ullja grafikën medium kësaj lojës, po punon ma mirë. Saving. Varishu, nam potrjeba osvobodit spacne aq posta, a z vas budjet saja vijel. Vas Danjeza, prevozku za kruznikov na robotni uagra, aq dostavica prevozku kontrabandu na policejku bazu. Povicica šuplicka uvlada, a dokupit instrumentov, medim je da vašej služi. Arbačnije to, a drajče razbjerja za zakupnikov. Pašli etoku za zakupniskovnaja, až transportnaja v tjem zakupniku, ku policejsku mašinu. Zonjo. Po, po ja taš vladovu. Po, po ja taš ti mira se elektarno daš me nalj, se jem tu njizu. Po. Bi pak vlata če žeku, nešta. Čapam še. A po dojtu to? Ja čekuj kam. Se ja kašuroš da ko? Se grijete na. Ja, našto. Kej šipe čeku u këthim na taš? Ma nie ta pspotykić podrodniki, ać karier. Korosno, a wie pier zabieri... Okej, ty czoj kta, ty czoj szipek ta Tembórg? ...w maszynie, ać podkrykto lugażnictwo. A trem użycie pisocnika. Eto posukać lugażnych pacniecno. Перемістіться контрабанду, а пшода з вашого інвентажа на трансферовний селектов продометники ач магазин. А, веч пак. Shkoj shqipe mrena tha marr ato kontrabandën që aja ku më zonë këty ne. Shkoj ta marr shtu mrena edhe ta qoj për atje. Shto. Veshta nali qëtë muzikë se copyright. Suagra, vë padrovku Ada Zakrutnikov, lishtno et artam, elio vaz značenja punkt. Qe që këto ku me qua? Që shto të i qua tje të veni këta? Ah, një tapto! Lishto aq astanova burma, proklačku të trijevo, aq me një tap shajedi cielo. Pochwyć ta topornik z lugażnictwa, a zbywać po stałej obstory. Korośno! Pierejno aż powrotny ku policejku maszynu. My madry od dialekta da rog. Otlikso. Eto mestje. Stanovka nažnej dambra ač vydače rozkaz, prevozku všem zakutnikov, nažnej pošli, pocinu. Otlikso, my zavdry prebuje dnuhovska ručka, ač to vlasa. Nažnej povzitca šplicka uvlada, a dokupit odrabkov instrumentu. Membinica, nie tap instrumentov, nie tap kontrabandov. Vaš vás idú? Á, podovka. Podovka me ču. Vaš Astanov stanovka, policejskaja baza. Podovka me ču je šipe kontrabandën dikun tjetër.
Hajde. Офицерен на Воковем, аж преказни е во всем забрану, но такоже аж можно повзять все за посредство аж лугазни машину. О, отлично. У вас на работе. Вас похвители от дровни контрабанду. А вы вершели эч машину, ач попаркницкая, к контроль гондры. Ok, tarë të të me shku të veni on. Ku që të shku të veni on, ta shqipina. Ти фон. Не се спомнеш ами фон. Shaki na me bo këto, në April rënën of the Mystery of Transport and Changing the Regulation of the Import of Goods into Akaristan, the requirement for drivers to have a cargo list is introduced and any description, any discrepancies CS in the documentation should result in refusal of entry. Our services overhead a telephone conversation thanks to which we obtain a specific information about another smuggler, nationality kingdom of Erkai. Ah. Po unë e shqipe që ka që po du me nal pjesën e parë me këtë lojdo me thonë nuk po du se edhe mdokët edhe një 3-4 net që ka t'i bojnë edhe kryt kjo loj. Kjo që marrë me njësi u ka pëlqik jo si loj prologit të shën jërë që shka heste jo. Mësërën me bu like, share, comment dhe subscribe, shimi video në tjetër, miru pafshmë shqipe.